E po, ndoshta është nëndi vogël, baba, a i luan me pasyur. O e këto gratë e sotme, zdiq bëjnë, i shojnë ka në majtë njërit pas badhur mirë. Baba, i ka unë miru pashim. Pa da në bëjku e higën shtu. Një mobilizim më të madh nga të gjithë anëtarët e kooperativës. Është dalluar veçanërisht sektori i qendrës, ku punon brigada e 3 dhe 7. Ne besojmë se ditët e mbetura do të dimë t'i kthejmë në ditë sulmi.
Shtabi i uron fitore voleybolistëve të ekipit ton që përfaqësojnë rrethin në kategorinë e parë. Po Blerta, shtot. Do fitojmë apo jo? Atë do ta thot fusha. Po si e në formë Blerta nuk ka që thot fusha. Shqyr që janë këto ndeshjet se, do na thashin syt. E shoku përgjegjës, si janë në rezervuarët. O po rezervuarët plot janë, po shti beju një shkreti që mbeta bosh. A maleti, unë plak dhe të rjitër ferëm dhe të. E po beqara, do mbajet një qika i, do e mos do mbajet. Po s'ma nga një ferë ose një ferë o kemi nëve. Na ferë, dizi një. Me karra një punë në lehte, la cinturat prej zilise, me riploto shoqeni, rezervuari dashurisë. Vin rëkesat plot me uje, mushin den në rezervuare, njën pëmishte e njën prure, po ta hesh vero beqare. Tranda filin e se vetase, do me njëz vero bandini, e ke putë me spaqese, per një manu shaqe prili. Tullo, tullo, ferro diali, per që gjupa t'i zumali, tullo bre ferro jarani, per një nuse t'u do gjani. S'me kuptojnë shoqeni, si adin vlera tranda filit, kur vjen lefta pularise, ta kja pen zemra bandiri. Mu pën cyt fil qan bakeri, me shkoj dita në stadiume, tu me prefero qakeri, o pun pak e fjale shume. Tranda filin e se vetase, qdo me njët fero bandiri, e ke pun dhe bez bashese, per një manu shake priri. Tullu, tullu, ferro diali, per t'i qupa t'i zumali, tullu bre ferro jarani, per t'i nuse t'u do gjani. E shikon, Mulberi me shkëtendit. Lefta. Urra. A, u ferro filove prapti. Lefta. Urra. Unë duhet t'jap të lule që e kam ruajtur për ty. Faleminderit, ferro. Lepta. Urdra. Braze, Feroz, braze rezervuarin tën. Lepta, shumë e bukur. Ti nuk e kupton. Po që të kupton? Peso, nuk di si ta të. Po thuaj. Un po digjem për ti. Peso, po... Po digjesh vërtetë? Shqiptare
Urime, gjathemi. Urime për blertën që në dha fitoren. Po, me qim të kove, e kam një halë. Qalë, gjathemi. Do vi të them nesër, në zyrë. Mirë, po të presë. E po miru pafshin. Miru pafshin. No, po ti këtu? Ose mio. Po ja, themi, vëllari. Thasht bizedoja një herë me këtë kryetarin për një halë. Pas ka dhe ti halë, e? Po për njëzit janë ato të flamosura. Ti e di që nuk ashtë ti pa halë edhe mi. E di se si e kam punë. Ti e di që djali të shim lirojt në ushtrija. E një zanate kam sure i shu teknikë radiosh edhe televizorësh. Po i reguloj një vend andi nga qyteti me të sebe përshkoj edhe unë bashkë me te. Andi nga qyteti ja kam marë anën. Po kësaj këtu nga fshatis po ja gjej dot. Piske paske. Jo, këshu sa mblodh kot moja se një dit do t'i mbushet me ndia saj. Se çdo njeri të mi vëllaj e ka nga një anë. E zorin sa t'ja gjeshtin që ka ta në saj, po. Po ty, shtë paska si elë sot. Unë? Më ka thirur vetë. Jo, tha se mos kishe në një halë gjatëm se këshu s'para i vjen se erik saj kryetare son. Jo, marja se nuk është ta që keqe. Ku, këshu nga kashta të vëtje? Nga kashta jo, nga kashta hu është. Falemderit. Lefta në qori keni lënë mbledhjen e rinis? Sot në orën 5. Do të vi pa tjetër. Si jeni gjatëmi? Falemderit mirë. Ju mirë? Oh, anë suka. Këdroni, hyrë një mbrënda. Hyrë, thëmi vlaj, hyrë, me që të kathiru vetë. Ja, ja, rralë është rralë, urdër. Sa i mirë, i bekuar, sa i sirë, shmi. Po? Me le? Eja, o, neja. Erdo unë. Prapti? A, që ke? Maruan, po si nuk u binde një herë qanëm? Sot njërzia nga qyteti po nga vinë fshat, ndërsa ti kërkon për sëri që ti i kërë. Shëllë e kërëtane. Po një jamë më e gjamë, po një jamë... Mos e zgjatë, kjo pun ka marë fund dhe pikë. Mirë më i shogjen e për të të kemi zgjede kryetare dhe i gjitha të gjoshet në qash halën... Për të halën Moseja, nuk të presë ma. Për pushta ka marë hajirin të i gjitha shikoj ju më i shogjen. Urdhëro. O, gjatë e mi, e, ullu. O, gjatë e mi, po blirë të mësë se ke marë me vete. I thasht të vinde po kishtë turp. Ere, kryetare, nuk e djarë shimer nga qështi. A, gjathemi, mos na ishaj blertën. Një blert kemi. Një kemi, o kryetare, një kemi. Po, edhe ju ujtë në zjarë për te nuk e keni vend. A tjenë stala ma keni len. U këput vajza gjorë, bam në punë, bam në sport. Ju hiq, pa veshën shurë dhe kini. Si pëti vend për qenë kësaj vajze. Po vinë kej, gjathemi, por blerta së shankuar as njerë. Pastaj njerëzit lusin që të punojnë tek stallat. Vërtet lusin, po ju vetë thap, një blertë kemi. Unë erdha se kam dëgjuar se është hapur një vend atje në laborator. Pas ja patët premtuar kujt? Jo, gjatemi, s'ja kemi premtuar njeriut. Por aty duhet një agronome me shkollë të lartë. Që të mos mbaj kot me fjalë, blerta nuk e ka shkollën e lartë. Prandaj nuk është për atë vend. Se ka tani po, ta ketë batutje. Kur ta ketë bisedojmë, gjatemi, tani nuk bëhet gjë. Kur t'i zihet vendi, që t'me thua që i ka shkoll, po nuk kemi vende. Edhe këte gjete, nuk ma priste fiqiri. Kujtoja se kam lene edhe unë edhe i me biti shka. Gjatemi, të lukë. Nejse, falim derit. Rotul, siam qip me mjall, por
fërere para mak, thumi qëm goni madhëm si plumi, shko e thumbo, ajo e ka. Jam unë të fletë puna vetë, më pare emrin e zënë gjithmonë, të gjithë në kshatë kur thonë emrin e blerdë, nga gazi këja se të këndaj. Se moj kush jam unë, njeri pa vlerë, si e leht. Ndryllur e ke? Jo, mor baba. Ndryllur e ke. Iq mëse zgjat. Do ven jaki. Po nuk kam gjë, mor baba. Ko të shqetësosh? Do mës do shqetësom. Po si do punosht tani me këtë këmë, maj vajz. E majnë venin bosh, atil në laboratorë nuk të ven ty. Po unë nuk jam agronome, baba. Agronome nuk je. Ama pjesh gëzën, ti ngritë në kategoritë parë. I di si mbajnë sportistët atje në qytet? Si mbajnë. Ha, në pramë të dorës i mbajnë. Nuk është e vërtet. Sportistët e gjitha ekipeve punojnë 5 ora ashtu si dhe ne. Tani do ta marrën vesh se kush ka nevojë njëri tjetrit. Sikur nuk e di unë. Erun për ndonjë tjetër atë vendin nuk të dhe në ty. Po nuk rregullove ndonjë vend për të qenë tani ti do më plakësh në stalla me lopët. Unë nuk kam ndonjë ankesë për vendin e punës. Baba. Mos flasim më për këtë muhabet se po bëhemi gazi i botës. Nuk më kanë rjallur mua që të më nësështi. Tani shtriu dhe rrje prit dhe sa të vimë e mua në suken. Baba! Ska baba, kështu dhe mund dhe pik! Po pas tërvite do bje nga forma! Me i tërvite në shtepi! Regulloni. Po Blerta vajza, ku është? Nuk e di. Fillojmë. Vazhdoni. Shht. Po vin. Eh? Po vin. Tani njerin me vajzat. Ma tani e shpe. Ma tani e? Shtiri u ti vajzat. Shtiri u shpe. Baba, po të shtiri. Ha vaj, shtiri aty. Shtiri u shtiri. Tëri moj. Ja vajzat. Ja vajzat. Ja vajzat. E ka ndryllu keq kemën. Nduke se kallë e temperaturë. A shto? Ha? Lere mos pyto tre njerë, se si ka shpëtuar a i vajzë pa ju bërë kam atë copë-copë asu se marrë të veshë.
E ka shpëtuar zot natyra dhe shërtën. Gjë parënësi. Papjo. I riu si veri ju e të një fëllaj. O vajza, pa vajza, pa vajza, vajza, i zot frimën të shkretës, a vajza. U shë ka ledhur? Furë është e shkete furë. Drita, flagë e një ashtë, dhe ju lutëm të thirë mjekun. Mjekun, të shivu në këtë rëmës fare që. Qëfar ka ndodhë? Më duket se ka thyër peshku në korisë. Po mua më thanë që është elmuar. Thonë se është rëndë. Ka pretëmëndja. Po të mos ishte rënd, nuk vinte doktori me një frymë. Si është i ziu njeri. Tani, pasaj shje. Ka për shpëtuar valë? Si edhe nuk ka për shpëtuar. Po nuk shpëtoj Blerta, voliboliun mori fund. E, doktor, si është? I dhash tre ditë pushim. Se nuk thua që që nge të putë në mes. Sop letër. Letër? Ora, fi, i, mi, zi, taf, ve, nëntë, dhe, më, dhjetë. Amanët këgjën hape vetëm një minutë. Amanër se zbëhet qameti. Qërë që i ku se në shorloj. Tanile të marrën vesh laboratorin. As kolonje nuk kanë për ta mundur. Maj, pa shfar ban atje, maj? Tërvitja. Pa në sheme të vanin, maj? Vetë nge të ju të bëj tërvitja në shpi. Psst. Nëzire, bibiloshi. Nëzire ortash dhe? Nesër zhvillohet etapa e tretë Durrës Peshkopi, etapa më gjatë e rrethit ciklistik. Volleyball. U arritën këto rezultate. Dinamo 7 tundori 3-0. Flamurtari Skënderbeu 0-3. Studenti Partizani 2-3. Vllaznia Ylberi 3-1. Ha, shikon, bëjnë apo s'bëjnë pa aty? Tani le ta marrin vesh. Kanë apo s'kanë ndonjë vend për të qenë? Baba. Unë nuk kam kërkuar dhe nuk kërkoj vend tjetër pune. Më vjen shumë turp që i la shoqet në Balt. Në Balt kanë lënë ata ty. Kanë lënë mes Baltës e bajgave.
Po ti ku shkon mëngjes? Mbaroj raportin, baba. Vjen më rinë cep të syrit, re se bukur si një flutur, bëj ta heq po s'kam dëshirë, los me mua re se bukur. Ky është djeli dashurisë, që t'lodron ty mbi fytyr. E kam zbritur lart në qeli, dhe ta qoj me një pasqyr. Ja, si na shikojna, fusha dhe ti balesaja, vladi freskët pashparina, qon dhe sjell veç fjall të mirë. E nga lark, e nga lark, djeli na vështron me të mërzitur, o themi. Që të bësh, kështu ka jeta, heri gëzuar, heri mërzitur. Ja, ti, gjëbere, regulove gjë? Jo, jo, i vajta një herë në zyra saj kryetares. Mirë po, ajo më havi një muhabit që ka të bëj me ty. Mua? Ti e di që ajo ka një nip në Tiranë. Po. Mirë po, saj ka vajtur menja për të mirë. Ta shikesa e repte, e repte është mirë po zeme, nuk e ka vajt keqja, ma. E ati në Tiranë, edhe Blertën e regulojmë në një skuadrë të mirë, më në i Dinamo, a. Po thuaj di, shëllaj mbushet menja ati, nipit.
Ajo ka shumë me qeft, krushti. Mirë po i vinde zorë këta të shtetet. He? Si thua, të ngasun këtë muhabet. Po ti eshti dakordu më kënesë njëse për në Tiranë. Mendoj, mendoj. Mendoj e mirë këtë muhabet, mendoj e mirë. Po e kam thënë, unë i shkreti, unë e kam thënë. Një kryetare kemi neve. Varda në zyre, varda në are. Po ti arove shpil fare, vë i shkret. Kërër të madhë paske sotë, uan. Filove nga furqe ti. A, më bje shumë keq. Po pse, lustragji po më bëndimu? Jo, po thash. Jo, po, hiq mos e thuaj. Ja, ja. E di si esh punë? Unë kam dashur të më diqka, tap mua bet. Një po hasotë e nesër asë unë vetë nuk e di se si më ka dal nga mendja. Filove prap nga mua betë e ti. Ligja, ke një zakon ti ke nuk shkon një qka. Po ti e mirë mu e urua, po ti e ke zemë në flori mu i. Mirë po e prish për 5 para spec. Pa mbaruar mirë tjetë një këtë qenë me kam të parë. Po e prish, o e prish. Se e di se qavaz do të marrë shti kur filon nga lajka. Si, ligja, ti. Pa e më thua qavaz do marru. Qavaz? Ato të qytetit? E, po e shikon ti nuk e dike. Pra ndaj të thash unë, dëgjoj e njërë tjetin deri në fund, pas taj fol. Mirë pra, po të dëgjoj. E po shikyri ki të mbushmenja të dëgjosh një hele, kretare. Si shumë po e tjerë, uan. Po e tjerë, uaj, po e tjerë, se nuk e kam të letë. E ti se si është punë? A i themiu i shkretë, ka nja. Po mirë, që punë këti me halën themiut? Prapë kjo me kam të para. Unë kam halën themiut, më i se nuk të thotot vetë. I vjen zorë me të shkretë, dhe ka të drejtë, më i ka të drejtë, se prindje ka të vështirë të flasi për të bijë. A i do të fejoj, bajse. Po mirë, më le të fejoj, ku se pengon? Jo, nuk e pengon njëri gjam, po unë tha si kur të plekeroni mirë bashkë të punë. Se aji do të fejoj vajzën me nipin tëmë, që është në Tiran, me Mirin. Me Mirin? Mos të nga tro tani këto punë. Ne bletën shqytyr që e kemi, po i ku ajo merë fund skuadra. E, edhe merë fund edhe s'merë fund gjanë, po. Unë desha të themë se vetë vajza mendon për Mirin. Ka menduar që atere kur ti i thoshe nusja e Mirin. Po në atere bëja shaka, ata ishin të vegjel, ua. E, ishin të vegjel, mirë po ajo fjallu mbeti gosht në zemër atyre. Ta shti urritën ata, urritën dhe gosht në bashkë. Unë di që është mbyllu të mua betë. Ah, më i kryetare, po vajzat që e kam, më. Edhe kur duke se kur e mbyllin, pra papur i lënë ato shejtan e mua betin. O, uan, që fute shkot këtyre punëve? Po mua më futën këto punë, më i kryetare. Vetë themi më hapi këtë mua betë. Qa ti të mundë të pitështë? Shko se ti thuash, Serinia i zgjidh vetë këto punë. Ashtu do bëj. Jo se këshu, as ty as vetën time nuk e ngatërojnë në përmese leonë. Mire këti. Uan, uan. Uani. Rafero. Duhet më një mosh pa tjetër. Që? Si ke halin? Po ja. Turp është. Nuk duhet më kaloj moshe. E mora dhe shë, mora dhe shë. Do nuzë e tje? Po. Po mirë vla, po. Kyshe do nuzë e ti. Tjetë e bukur. Tjetë e shëndetshme. Të ketë edhe një punë të mirë. Këtë mbaruar edhe universitet. Universitetin. Letë mos e këtë mbaruar se edhe unë nuk kam dërmën të bëjë. Vurin si ketë madhe, Fero. Si ketin të shpërblejën, ti folë. A, Fero, kështu të thata nuk pranon uani. Sa atë ko që u liri unë, se më ngesë në pytë mojo, po... Po ti jetë kështu për një peshkesht vogël, këta kemë si kujtim. Hajde se për e pranoj. Na jullë pa këtë sopë në ty. Këta? Jo, atë në mesë. Këta? Kjo po,
Po, kjo është aman për kostum. Sa duhet për një kostum? 270. Po. Prej e fero. Mirë. Prap kostum t'i ofero. Po qatë marë, fustan. Jo, thash. Pani, mos harom t'javës. Nuk haroj, orjo. Qefi ma ka left. Po që ke, orjo. Oh, pa te kam t'kollajsh me fare, unor. Bidja, orjo. Për ti si... Hare, një tjetër. Një tjetër. Je për velohe bu, nuk ka uj oh që me shuan, ka karist një pula moj, se e gjeta ku në gruan, po me vjen fatin e der, sa jam i gëzuaro, ty uan ta ti për ner, njehem i martuaro. Si e plak si ma kësirë, sot ti qenke ka që në qepë, ku i ti thua zemrit e voj, lakun ti e ku e shë. Të kënjen moj dukuria, po ti nuk ma ti ta kaj, kam i zjarë këtu në gji, që ma shton qëtë dit me rakun. Nuk marrë kam dër paprik, 100,000 or 200,000, thuam fero mos ki prik. Banke shtetit nuk jam unë, dhe bagje, qka më kam. Do të vite marrë të shtu, fol moj lefta, fol moj gjan. Êshtë shpetal të mejtojmë, kam kaq shumë kandidatura, jam të redjem s'me lënë me hatë, qdo më njës presin dhe ura. Ti të rëndjen dhe unë tri qupa, që me presin lartë e gvreshta, kush të merë ty moj dicez, e po kush të merë ty lefta. Unë u pëfshkur banin urit, që më ndrin vetu dhe sy, s'më ka i kur kohë e burit, fero kur s'të marrën ty. Dale moj lefta ku iken, se për pes vera qaka, po bo këmbet me rëshqiten, sa ujftof që ka, që ka. Gjeta. O, Krushku, po është të përmbysim o Krushkina erdhe? E po Krushku, për Krushkira do të vi, përse do të vi? Urdoni. Mirë se na erdhe, mirë se na erdhe. Urdoni këte, urdoni. E kam thënën, uani nuk në haron edhe. Jo, më jo, për të haruar nuk haroj, po punët nuk të lenë, ndaj njërin nga njëri ju. Ajtë gëzuar. Gëzuar. Të dosë në mirë. Dhe mirë se na erdhe. Edhe unë për të mira kam ardhur. Ti gjuan të mirat kudo që ti jenë. E, po këtë radhë nuk e kam gjuajtur vetëm unë, por edhe jotë motër, Kristina. Mirë po, asaj vinte e rëndë që të përzijë në këtë punë, se helbete, kryetare, edhe njerëzit për lafe e kam gojnë. O, kërë, faleminderit. Të shti, ju vajzën e njeni, edhe djali e një vajzën. Bile, është ajo që kur ishte e vogël juve thoshit se lem në këtë vajzë pa e marrë për djalin tonë. Ajo. Por blertën e ke fjallën? Pikë si geren. Tashti pre bukur, nuk e ka shoqen. Pre ndershme, e fudorën zjaruani për te. Po i ka qëndruar themi unë bikoka sa jor vla. Shkollën e mesme kam baruar, atë të lartë po e vazhdo në këtu,
Institutin e Fizkulturës, me korespondencë, kushtu po e merate? Po lojtare komtare se është, Dinamo e Përpin, e kanë kërkuar dhe herë tjera ta, mirë po nuk e kale dhe rethi. Të shti, shtu do të me i ziuan, juve, unë ka që kisha rao, ne kene ju të shti. Nuk di se qëfar them, na erdi si e papritur. Bajza është shumë e mirë, themi ju është zot një burë, po djali është ai që vendosë. Me thënë të drejtën, edhe mua më pëlqen që nëse e djali tjetë nga anë tonë. Jo për ndonjë gjë, po është ndryshe kur e një. Me gjitha të, edhe unë mendoj që duhet pyesim djali njërë më parë. Apo jo? A, po kjo dizë, në fund fundi djali që e gjithë do martohet, po... Si do qoftë, ju e dini se si janë qupat. Nja si qelë që po thuj, së njitet me. Prandaj, si do gjithë vekë i muhabet, ube, sube, të mbete këto me disë nëse. U, që është ajo fjalë, për djalin dhe për vajzën, 100 veta futen. Betëm një e merë. E po, te lallit nuk do t'ja japim dhe. Fjalë që se do t'a stopi. Misterini, shkëllon si e. Mirë, mirë. E me di, ullove. Pak, baba. Ashtu. Në stilë pak djalë. Po. Se, për ty po la fosë shimë. U rritë të ashti, u bërë gogja vajzë. E gjora vita, së rritë dhe që të shikon dhe ka i të rritë. Kuj e di se që ka e gjurë njëram sa të bëri kaqë. O, s'ka gjë, ja të shi herë i koha, që të gëzosh babanë, se ka mendua për të mirë në tënë. Ti t'jali në një, mua nduket i mirë. Baba! Familje e mirë, dale, mos u shpejto për të shikoj një herë, se Miri është gogja djallë. Miri? Po ne thamë të bizedojmë të bashkin familje. E Luani, joni është, si thua? Miri. Të vjeri mërë. Po skepse, maj po të vinë këve kjo një. Rosh, maj bi, kush ma dare fjallin dy? A sot nuk ma prish, maj. Hajde, gëzuar. Gëzuar, maj bi. Gëzuar, maj bi. Gëzuar, maj bi. Gëzuar, maj bi. Nandi. Nandi, meri këtë litën dhe që Amide, këtë e këtë magazinat, po shpise ka përshkuan Tirana, i jëndë këtë qenë motra vrapë! Hajtë. Që ka pletra dujti? Ma dhatë e tablerta të e abë gjatë gjimirit. Pa në hamuatit. Dashka. E dashka. Dhe e pret me padurim. Shoqe moj, dhimi ma kushto. Këtë sa kohë që i ke rralluar vizitat të nga fshatë jo. Me që punë merështë të një? Klubin Dinamo punoj. Po, ju Dinamo si ka minat. Po pse kështu? Po ju keni dashur të e prish një ekipin ore, duke na marrë lojtarën më të mirën. Aha, për Blerton thua? Po. Ato do ta marrim ne.
Kod lodheni. Nuk vjen ajo, jo. Edhe po të dojë të vi, nuk e lëm ne. E rregullojmë edhe atë punë. E fejojmë Tiranën dhe mbyllet mirë e bukur këtë muhabet. Kështu si thua ti bëhet vetëm në profilma. Atje i fejojnë vajzat sipas shefit. Blerta është kala që nuk merret letër, vlla. Mbas edhe merret. Nuk merret, jo. Nuk e di ti se ç'kohë ka ajo. Unë Blertën e njoh mirë. E kam takuar dhe kam biseduar dhe tani që është rritur është bërë sportiste të quar. Dhe një gjithë the me siguri. Ajo ka pranuar të fejohet. Ka pranuar të fejohet, the? Po. Gjuna që e marrë me sport. Ti bëke e strat pa që e shur fare. Kja marrë me sport nuk kam ne fish më lëk. Edhe strat nuk bëj fare. Pak e abic me mduket edhe mua kjo pun, po. Pra ndaj arë të të bisedu njerë vetë. Mos e thua që ajo ka pranuar të fejohet me ty? I ke rënë pikës. Ti kur unë e pa ta hedhur lafin. Po ajo nuk më ushqeu bisedën. Tani si duket që nga mbushur mendja vetë dhe ka pranuar. E si lidhen gjërat nga njerë. Lidhen, vla, lidhen. Edhe ajti zgjidhesh përse. Unë do këtëhem pak këtu në sektorin e dytë. Edhe pak rrugë kam vetë. Pe djatë të dojkësh? Po, djatë. Mirë. Unë të të presë? Jo, jo, mos më prit fare, vonohem shumë. Mirë. Ka shumë ndje ka sportin këtë. Është dashuria, nuk e di nga t'ja filloj, bashkë me të dhe lumturia, dhe me jetën do t'a mbroj. Më shikon e shtrenta ime, ti poqesh, poqesh me mua, ali ma jali shtretë, do më t'ile t'as më t'u. Dhe tënda, Miri. Sa mira ke ti, ashtë mira u bëfshin. Ja, ke edhe tjetërin që po vjen tani për të fejuar. Sot që ngen humor. A e diti se duke shumë i lezeqen për ngrysesh për të bërë shaka. Unë fjallën time e kam dhe njerë për të fejuar. Të me thënë e paske tanë. E si mos a jebja? Po ku të që ju një më të njështë e Miri? Bukur, bukur. Dhe e thua me gojën tënde. Si s'te vjen turp, maj? Turp? Nëna ime shtë
Mazotram. Nuk ja vlen që të shtypësh një ish sportist pa emër. Po edhe të shtypësh një zot teknik pa emër, nuk ja vlen. Një me një. Po, ç'kemi? Si? Mirë, pa. Për si e munduar deri këtu? Po blerë të mbeshëm. Mos të kanë dërguar për në i kompromis ato Dinamos, e? Edhe kampion bote po të bëhen, këto nuk fitojnë ato. Po arriti Dinamo të bëj kompromis me Ilberin, më mirë të mos prek me topë me dorë parë. Por e vesht. Mështruar, djalë. Blertën e ketë e ka jo, dera e tretë. Kurse zyra ime është kjo këtu. Po erdhe shpejt aty më gjen. Miru pafshim. Unë më varë. Ua, Miri, si e? Mirë, Blerta, ti si e? Mirë jam me punë, po ti si e qo? Mirë. Kur paske ardhur këshu? Ja tani sa po erë. Kjo është stacioni parë. Paske filluar me stacione tani, e? E po... Ju Tiranës të gjitha lëvizit i keni me stacione. Po. Miri. Urdhër. Nuk që nge këtyrë nga tezja? Jo, akon. Po sigurat të ke stacion të para, po jo? Ashtu është po nga njëherë ndryshojnë stacionet. Ajë që ishte i pari bëti dytë, vëndin e tjezë e një stacion tjetë. Po, pse gjitho ndryshime, Miri? Ti duhet të kuptosh arsye. Mos vatë nuk përqen që tjetë kjo stacion e imi parë? Nuk pot marvesh, pa. Sa e radhës ke nga mluan. Kam letrën si dokument. Po cilën letër më mirë se po më habit? Letrën pra që më kishe dërguar ti mua. Unë kam dërguar letër ty? Pse bën sikur s'di gjë? Unë edhe shkrimin ta njohë, s'm thua do që s'është letra jote. Volejbolistët dëgjuar e bërë pa ma shkrimin se rregullove që se rregullove. Nuk do isha lodhur fare për ta lexuar. Po ke parti që fjalët që më shkruaj më tërhoqen? Cilat fjalë? Fjalët pra që më shkruaj ti? Ja. Miri. Nuk di se ç'ndjeva kur Luani dhe babait më thanë për ty. Duke lexuar letrën po i thosha vetes. Unë se pas kam një orë fare, Blerë. Do me thane pas ka thanë. Dhe nuk të vjen tur pas ma. Po ti nuk e miri. Si nuk qënë ka miri? Nuk e miri im. Që jam miri këtë ta faktoj me dokumentun? Pa dhe që pas ka një gjë që më s'poj marrë vesht? Ja, moj, të kishë arë miri me thanë, e? Pse nuk e sole këtu? A i së është miri. Si nuk është miri.
Qo se unë nuk jam Huani dhe këtu ju tatë femi kasa, atere po. Që do shakara që bëndim? Unë nuk bi shakara. Ju bëni me mua e me ato që ka ardhur nga Tirana. Më vjen keq më bi, po ty askush nuk të detyroj. As të mi, as unë. Nuk më detyrua ty, por emri ti. Unë i kisha fjalën për mirë shoferin. Prandaj kjo fejes nuk do bëhet. Si theti më? Për mirë prishini po të doni. E dhe mi, prishë po të duesh, po unë të një përbur, edhe si të fjales. Maj, pa qënë këta vazit që në nëzjarë? Jo mirë i Tiranës, jo mirë shoferi, jo matresa, ku di unë? Ako ma kalamua me të një në mendja? Baba! E po, ku shë di ma se nuk të pëlqen Tirana ti, maj, nuk të pëlqen Dinamua. Ma se të pëlqen pjeshkës aty, me stalë në lopëve dhe me ato tira ti di veti. Kë po të qafë në dhomën të ande, e më se hapë makët më hapët. Baba! Ska, baba! Kjo punë ka marë fund një herë e mirë. Se kam këthuja asë një herë lafën e jetin tim që të këthej tani. O, i kjo, me nëzjarë bishë tani që kur kjo punë marë me kryshije me gjitha. Pas kam dekur akoma unë. Po këshu e kanë të rritë të një vlaj. Marin si plak e kashtës, po ti qëtëso. Se po të duesh ti unë shkojnë në Tiranë dhe këthej pra fjallin unë. Po, ti e di që këto punë janë me zarare, nuk duhe që të të nëzijet fajet ashtë në plegjeri. E mira e të mirave është ti darin të keqes për para, a themi vlaj. Ta bëjmë martes në shpet e shpet, bërë në dy javet. Nëse gjëmë ti e di vetë këtë punë, po si dojtë që ti jetë, mendoj edhe njërë të që pëtë të mund. Mua këtu më ke. Një tjetër. Sprave gjë, po shiko mos ta vrash në qupo, re. Nuk i vret vajzat uani, orjo, mos ki me rakti. E di pse kam arë sot këte ju? Ma ke si ndojnë lajmë të mirë, pa tjetë. E po kosë nuk tonë që shatin nga vetja të regjin. Jo, orjo, po kam një halon që vetëm ti mund më moshë. Unë të ndimoj, po t'i folluan? E ti si është puna? Unë ka arru një drejtë mikone nga Tirana, nuk duha që përnë sjetë faqja. Pa zbarë ferru aty, para kërkon? Jo, loqa para, peshko, peshko. Amanoni, me kërkosht të duha që vetë peshko në masënga. Miro ferë, po mos haro se këto punë këshu bëhen. Më jep, të jap, po së më dhe ti së të japun. Si thua t'ashi, t'ale peshko në e t'esh panu se fare ti përse? E o që hapë gojnë si peshka shu, fol. Më mire edhe nusën edhe peshku në budalat. Që do të më thuash? Asgjë. Asgjë? Që më thira ata? Unë të thira ty, apo ti mua? Ke filluar gënjesh edhe ditën me djelë. Ti ditën me djelë, po mi verbonë sytë mua me pasyr. Unë të zëm më pasyr me dorë. Që më kujtove ti mua? Nga dalë nga darë se për na frikson.
ti, çdo këtu? Erdha vet. Mor po që erdhe vet e shoh, po çdo këtu? Erdha po t'ju pajtuar. Ti do ta pajtosh neve, ha? Ti ta bleta, nuk e dhash letën Xhaximirit. Si? Shiko, shiko. Po ti çe bëre? Po ma mori gjushuani. Po ti monandi, pse adhe? Pa e nxori briskun. Ua. Hajde. Fani një minutë. Ha, mire. Ama o fute dhe Kristina në vale, në regull fare. Ma ndjen dhe zemra mua, bitisi kjo pun. Ja dhe dhurata ime për dasmën. Besoj her tjetër nuk do më thuash që si e mirë, ja? Mirë je. I mirë je. Po, prap, mirim nuk je. Një ditë për para dasmës do t'ju nis telegramin. Për gjithë shka të ruhet konspiracione. Pa tjetër. Pa tjetër. Berta miru pafshi. Unë po iki se me siguri u anin nuk e zë vëndja dhe të klubi. Ja erdha dhe unë, besoj se makina duhet jetë ngarkuar. Po t'pres, miru pafshi. Shkoj. Jale, shtë tha Kristina. E përfunduam. He? E përfundua. E Picasso? Sa po ju pash treve e Picasso me njërë? Po dasmë për kurela. Pas dy javësh. E të ti lumë të... Që ma bere qefi. Ajde zuar. Zuar, zuar. Mari me dhe një? Erdi makina. Duat vete me mirin dhe në qytet. Mi. Haj. Jam i rupafshim? Trashgojsh. Falemderit. Qësh jetë lumë të. Falemderit. Pojtë falat gjitha ndi. Falemderit. Më mërë të mendje që Blertat në dhënë të një proqik të tjilë. E, bo, Tirana ta gënjen mëndjen. Ta gënjen mëndjen kur nuk e kënë në rejtë. Se po ta kesh tope, nuk ta mërë njeri. Ajo të pakëtën për ne, mos ta dhënë të një gjithë tjilë. Palema për atë tjetëri. Po ti që vretë me një për atë tjetën, ore? E, uha, je mori me vete me makinë kur se ti po vuan. Ja mërë se vuaj, po sikur nuk ka lezet kështë. U prish dy njaj, u prish. U prish apo ndrejnja, jo nuk dijet. Për deri sa thot u ani, ajo puna shtu është. Jo këtu ti. Në do gojzat e tu e i shkull me dorën. Dë gjodha për jo. Palere pa, në jetën kryet të tyre, zotrate. Po kjo që pat, unë e kisha pat keq. Trashgojt pare. Palim derit. Shtu. Kam betur kozi i takes. Edhe Feriti Menusin që të paguen nga 5.000 lek. Ata i të paguen nga 1.000 lek. Ata janë 34 veta. E më them t'i vendosim tu, krye trapezës. Kurse ata i të paguen nga 5.000 lek. Ata janë 76 veta. E më them t'i rinë këtu në anët. Lërgo me që përdi. Kurse ata që do paguen nga 250 lek, ata janë shumë edhe... Unë them të rinë aty në kam ata. Kurse... Ata që do paguen nga 100 lek, për vizit. Në regu, themi vlajnë. Themi hajvani, thuaj. E. O, mirësardhe. Përdroni. Trashgo. Falim derit shumë, mirësardhe. Ajde, për trashgo. Falim derit. Jo të lumë du. Falim derit, lumë du. Të trashgo në për të tjera të ardhqim. Kokëtën e fëmijëve tuaj, të trashgojnë, mirë se në të gjime, mirë se në të gjime, pashë, përqetë, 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 përqet
Kam dhe i tavoli më t'lirë. Igre drej, igre kërnati drej, igre të t'u t'jo për ikë. Të trashegojsh. Falinderit, Fero. Por, Gesra, pëse s'po vjen? Do vinë. Po do vinë më 12 se ka ndeshje, sa të femi. Po ndeshje do t'ket edhe njavën që vjen, po pa u martuar dhe 3 njerëzit. Po miro, femi, po t'i e di se që bëhet këtu tek neve kur ka ndeshje. Nandi. Mere dhe më prit para fushë sportit. Me këtë losh, me ne apo me ata? Me ju, pra me ju. Ura! O, femi! Urdhëro! Keni një telegram. Falinderit. Filluan da vinë edhe telegramet e urimit. Hajde, hajde. Ta mamë që në kytet u bëhë femi blaj, eh? Hajde, urdhër, pish një. Jo, falinderit. Njëherë tjetër. Nuk kam kohë se... Pa, hajde, fillon ndeshja. Falinderit. Vajza të trashëgohet. Vendri nuk jam unë. Miri. Vajza. Vajza, më duke se ka ikur në sport. Hiqe, ma, hiqe atë se shmole kripo! Aqë në pushe, me vjetë të lejë. Ajo du të martohet në Tiran dhe dojë marrë Dinamo. Ashtu? Një telegram. Femi, hajde. Hajde, gjatë e mi të shisë të kemi zënë vëndë. Hajde, hajde, hajde. Hajde, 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 shio. Pa se e umbëm? Lere. Babi? A e di se në shtëpi ka një telegram? E di. Dhe ti nuk ma është fara marak se mjeri nuk do t'vi. Miri? Po? Po miri a ku është më baba? Si? Blerta më i trimresh, po i ato t'puth pak. Ma bërë i qefin, të lumët. Urime blerta, urime me gjithë zemë. Gjatë e mi, unë them që dasmë t'a bëjmë në shtëpinë e kulturës. Të gjithë bashkë, kështë si që jemi, shumë. Hajde, shkaj.
ditë mi që djelin linë, nuk me la që unë më bajtë bëj ka finë. Të parlatit, parme kanar, ajne hare, shëmë të këndon. Me ndjezit që do të vinë, me të lumë të urdona gjë,